Juela, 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 Miri, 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 Rogerti, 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 basta. Ton kohën, po basta more. Qysh, a keni qef me dalë nëpër klipe tu fol për tjera, basta. Qa keni me thonë, keni debatu dish, tash ja u keni thonë n'ftyrë basta, shkëputne mo argumentin. Shëndrit, rregullo mikrofonin. Po qashin hallin e Shëndritit, deklaratat që ka bëna jashtë, intervistat, gjanat. Po, ku ku hala, realisht, me qenë po vërtet, ajo Shëndritin jashtë e bëjnë kurban. Basta, ma me këtë tema. Me qenë vërtet, si që thojnë ata, ty jashtë të bëjnë kurban. Po. Po nuk është e vërtetë. Basta, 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 basta. 30 ditë është finalja, nuk shkohet me basta. Basta. As nuk shkohet të fol nëpër cepa për tjerë, Shëndrit. Jo nëpër cepa është se, okej, qa bët jashtë e bët diq tash, e jo me ardhë tash apet me fol të për të në kohën Rogerta, Juela, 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 Miri, Miri. Rogerti, Rogerti, basta, e diskuton që aty për ballë krejt, vjen krena, e ndërën temën, folni për flutra, për insekte. Për krima, për kakaleca. Ti nëse s'do me dojnë klip, më Po në rregull, në qoftë se doni me fol ju dy, shkoni qani na folni, këtu jam unë edhe po më dhem kryt. Kap, më sta, Tu fol për ta të në kohën, a? S'po muj me një tu fol për ta të në kohën.